Mungesa e investimeve për mirëmbajtjen e sistemeve të kullimit, por edhe sasia e madhe e rreshjeve dhe rënje e tyre me intensitet për një kohë të shkurtër, janë ndër shkaktarët e përmbytjeve të ditëve të fundit. Drejtori i Administrimit të Ujrave dhe Tokës në Ministrinë e Bujqësisë, Irfan Tarelli, deklaroi se uji në zonat e përmbytura ka tendencë për rënje dhe pritet që brenda 2-3 ditëve kjo situatë normalizohet. Megjithse plani i masave shartuar gati 2 muaj më parë për përballimin e kësaj situate, duket se pamjaftueshmëria e fondeve për ndërhyrje ka shkaktuar këtë situatë. Rreshje më të mëdha ka pas në zonën e Zadrimës. Për 24 orët e fundit ka mbi 120 mm shi, ndërsa në 48 orë sasia ka kaluar 200 mm, që janë rreshje shumë të mëdha, të pazakonta. Problemi është jo vetëm sasia e madhe e rreshjeve që unë përmenda, por dhe intensiteti tyre për kohë të shkurtër. Që do të thotë, sistemet tona i duhet një kohë relativisht e gjatë për ta sjellë gjendjen në normalitet. Këtu kam parasysh një kohë prej 2-3 ditësh. Tarelli deklaroi se nevoja për investime në fushën e sistemeve të kullimit është mjaft e madhe dhe për të vetëm mirëmbajtja e këtij rrjeti plotësohet në masën 40% të nevojës. Nevojat për investime në raport me gjendjen që ka sistemi në përgjithësi janë shumë herë më të mëdha. Sesa ne kemi mundësi të paktën që të adresojmë në mënyrë emergjente. Nëse flasim thjesht mirëmbajtjen e rrjetit kullus, ne arrim për shembull plus investimet që bëjnë bordet e kullimit, të mos mbulojmë shumë se 40% të nevojës. Irfan Tarelli deklaroi se me buxhetin e 2014-s janë përcaktuar objektivat ku do të ndërhyhet për të lehtësuar situatën dhe pastruar kolektorët dhe hidrovorët, të cilët këtë vit punojnë me kapacitet më të madh se një vit më parë.